Rikthejnë tensionet në veri të Kosovës, serbët rrethojnë në zyrat e komunës së Zveçanit, protestuesi sulmojnë policinë me gaz lociellës. Sali Berisha shpall vendimin për rinisjen e protestave, por lideri historik i të djathtës pranon se Partia Demokratike ka nevojë të hapet. Fredi Beleri shtrohet në spitalin e Burgut në Tiranë pas problemeve me zemrën, ndërsa avokatët e tij apelojnë dhe vendimin e arrestimit në flagrancë. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Serbët rrethuan sërish sot zyrat e komunës në Zveçan, duke u përplasur me forcat e policisë. Protestuesit madje hodhën dhe gaz lociellës ndaj njësive speciale të Kosovës. Pjestarët e këforit nga ana tjetër janë në gatishmëri për të ndërhyrë në rast të përkeqësimit të situatës. Tensionet në komunën e Zveçanit në veri të Kosovës janë rikthyer sërish këtë të hënë. Protestuesit kanë shfaqur dhunë dhe kanë hedhur gaz lociellës në drejtim të forcave të policisë, duke tentuar të kalojnë kordonët e sigurisë për të futur në ambientet e komunës. Protestuesit kanë sulmuar gjithashtu gazetarët, automjetet e mediave si dhe automjetet e policisë, duke vendosur flamuj serb dhe simbole nacionaliste. Protesta dhe tubimet të qytetarëve serb ka patur edhe në Leposaviçe, Zubin Potok, por në këto dy komuna situata ka qenë më e qetë. Protestuesit në forma të organizuara janë tubuar para objekteve të komunave të veriut si në Leposaviç, Zubin Potok dhe Zveçan për të protestuar, ku para objektit të komunës së Zveçanit, protestuesit duke shfaqur dhunë dhe duke hedhur gaz lociellës kanë tentuar të kalojnë kordonët e sigurisë për të futur me dhunë në objektin e komunës, ku policia është detyruar të përdorë mjetet e ligjshme si sprejnë për të ndaluar protestuesit dhe për të vënë situatën nën kontroll. Që prej orëve të para të mëngjesit, pjesëtarë të këforit janë pozicionuar pranë ambienteve të katër komunave, por nuk janë përfshirë në tubimet e qytetarëve. Kryetari i listës serbe, Goran Rakic, i cili ndodhet në veri, ka përcjellë këforit dhe ambasadorëve të huaj dy kërkesa në mënyrë që protestuesit serb të tërhiqen. Kërkesat tona janë që policët, siç e quajnë veten, të paligjshëm, të shkojnë në shtëpitë e tyre dhe të udhëheqin të afërmit e tyre, dhe të gjitha njësitë speciale në ndërtesën e komunës për rreth komunës të tërhiqen në jug. Sepse ky nuk është stacion policie, është bashkia e qytetit. Një natë më parë, presidenti serb Aleksandar Vučić paralajmëroi kohë të vështira dhe tha se i druhet një konflikti të madh. Po vjen gjendja e vështirë në Kosovë dhe Metohi, diçka që nuk e kishim menduar se do të ndodhte. E gjitha kjo për shkak të politikës së papërgjeshme të Albin Kurtit. Unë jam i shqetësuar për Kosovën dhe Metohin, kam frikë nga një konflikt i madh, sepse serbët nuk mund ta tolerojnë këtë. Ndërsa ministri serb i punëve të jashtme Dačić i ka bërë thirrje ndërkombëtarëve për të garantuar siguri dhe stabilitet për serbët në Kosovë. Ai ka theksuar se forcat ushtarake janë në gjendje gatishmërie dhe se nuk do të lejojë të cënohen qytetarët serb në Kosovë. Dhe dhuna në veriun e Kosovës ka vënë në lëvizje me njëherë faktorin ndërkombëtar. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Hove Njerëz, zhvilloi takime me presidentin Osmani dhe dy prej kryetarëve të komunave, duke bërë thirrje për ndalimin e menjëhershëm të akteve të dhunës. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeff Hove Njerëz, u takua sot me presidentin Vjosa Osmani për të diskutuar situatën në veri të Kosovës. Pas bisedës, diplomati amerikan përsëriti qëndrimin e SBA-s për shmangjen e veprimeve që nxisin dhunën. Folëm për situatën në veri të vendit, shqetësimet dhe nevojën për të deskaluar situatën. Më herët thirrëm në takim kryetarët e komunave veriore, Zubin Potok dhe Zveçan, e na u bashkuan. Përsëris qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili është i qartë, e rëndësishme është të shmangen rrethanat që nxisin dhunën. Më herët ambasadori Hove Njerëz thirri në takim të katërt kryetarët e komunave, por ftesës së tij u përgjigjën vetëm dy prej tyre, kryetari i Zubin Potokut Izmir Zeqiri dhe i Zveçanit Ilir Peci. Diskutuam me kryetarët e komunave se si ata duhet të përmbushin detyrat në një mënyrë që tregon interesin e tyre për të qenë të gatshëm për t'u shërbyer të gjithë qytetarëve, që për momentin nënkupton mosfutjen në komuna përmes përdorimit të forcës. Edhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, i bëri thirrje autoriteteve kosovare që të tërheqin forca speciale dhe të ulen në negociata.
Kryetarët janë zgjedhur në mënyrë ligjore, por kjo nuk do të thotë se ata kanë legitimitetin për të hyrë në këto objekte me forcë. Dialogu brenda Kosovës është e vetmja mënyrë për të dalë nga kjo gjendje dhe kjo është arsyeja pse unë u bëj thirrje autoriteteve kosovare që të mendojnë për të marrë masa për ndërtimin e besimit. Qeveri të premte se gjithë bashkësia ndërkombëtare ka shprehur shqetësimin për veprimet e qeverisë së Kosovës, së cilës i ka kërkuar që të mos ndërmarrë hapa të njëanshëm dhe destabilizues. Sali Berisha njoftoi sot se opozita do të rinis protestat si rruga e vetme për të garantuar votën e lirë të shqiptarve. Lideri historik i të djathtës tha gjithashtu se Partia Demokratike ka nevojë të hapet për turi për të rirë, me qëllim ardhje në pushtet. Lideri historik i demokratëve Sali Berisha skicoi sot rrugën ku do të ecë opozita pas humbjes së zgjedhjeve të 14 majit. Faza e parë aksionit politik do të jetë denoncimi pa rekullcive të procesit elektoral, faza e dytë analiza dhe ripërtëritja e partisë dhe faza e tretë protestat. Gjatë një takimi me kandidatët për kryetar bashkie dhe krerët e degëve, Berisha solli në vëmendje vitet 2000 dhe reagimin e Partisë Demokratike përballë problemeve në zgjedhje. Në vitin 2000 ne absolutisht ishim cop-cop, por ama ne mori e djera ma bashkinë e Tiranës, kemi protestu i kemi rati i bulevardi, 25 dit. Fillimisht as 300 vet. Më vonë u bëm 1000-1200 në radhë. Duhet them, Partia Demokratike kushtoi në këtë mision duhet të rikthehet protestë. Berisha sërish premtoi analizë për humbjen në zgjedhjet lokale dhe hapjen e partisë, duke theksuar se misioni kryesor i opozitës duhet të mbetet garantimi i votës së lirë. Duhet të përgatitemi krahas përpjekjeve për një analizë sa më serioze të problematikave tona të brendshme, në mënyrë që të ngrem parti në nivel tjetër organizativ, të ripërtrim, siç erdhë ju me primare, me figura prapë të tjera të bëjmë gjithë çka, që shqiptarët votojnë të lirë. A e kemi bërë ne këte? Jo. A e ka bërë Partia Demokratike? Jo. Por para se opozita të bëjë analizën e të dalë në sheshe për të protestuar kundër qeverisë, fokusi i saj kryesor mbetet mbledhja e provave që tregojnë se vullneti shqiptarëve në 14 maj u manipulua. Vlerësoj çdo propozim dhe mendim për përmirësim maksimal të punëson, por ju garantoj se me Edi Ramën zgjedhje nuk ka. Sali Berisha dhe koalicioni Bashk Fitojmë në 14 maj arritën të fitonin vetëm 7 bashki nga 61, rezultati më i dobët që PD ka marrë në zgjedhjet lokale. Por deri tani, askush brenda Partisë Demokratike nuk ka folur për përgjegjësi për humbjen, por vetëm për parregullsitë e procesit të 14 majit. Prej dy ditësh, Fredi Beleri ndodhet në spitalin e Burgut në Tiranë, ku po mjekohet për shkak të problemeve me zemrën, ndërkohë avokatët e tij nga ana tjetër vjojnë përpjekjet për ta liruar, duke apeluar së fundmi arrestimin në flagrancë. Kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Himarës Fredi Beleri, i cili ndodhet në burg që prej datës 12 maj, ka shfaqur probleme shëndetësore, ndaj prej dy ditësh është shtruar në spitalin e Burgut. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë, i cili gjendej në qelinë e paraburgimit të burgut 313, shfaqi probleme me zemrën, e përpasoi ai ushtrua në spital për të kuruar, sikundër edhe krahu i tij djatht Pandeliko Kaveshi, edhe ai i akuzuar për blerje votash në Himar. Ndërkohë, Fredi Beleri vijon betejën ligjore për të rifituar lirinë. Avokatët e tij kundërshtuan në apelin e përgjithshëm vendimin e gjykatës së Vlorës që njohu si të ligjshëm arrestin në flagrancë. Sipas Belerit, kjo mas arresti është antiligjore, pasi në momentin kur Beleri u prangos, nuk ishte duke kryer veprën penale për të cilën akuzohet, atë të korrupsionit aktiv në zgjedhje. Ky është apeli i dytë që i mandatuari për kryebashkiak në Himar u bën organeve ligjzbatuese. Të njëjtën Beleri i kërkoi apelit të posaçëm lirin, me pretendimin se nuk ka asnjë provë që ta përfshijë në blerjen e votave. Gjykata e posaçme pranoi sot kërkesat për gjykim të shkurtuar për pjesën më të madhe të akuzuarve për inceneratorin e Fierit. Në këtë mënyrë, Lefter Koka, Alqi Blako, Klodian Zoto dhe të tjerë do përfitojnë ulje të dënimit nëse shpallen fajtor.
Ish ministri i mjedisit Lefter Koka dhe ish deputeti i Parti Socialiste Alqi Blako përfituan nga gjykimi i shkurtuar edhe për inceneratorin e Fierit. Ky vendim u mor nga togat e zeza të gjykatës së posaçme, të cilat pranuan kërkesën në seancën e sotme. Po ashtu edhe të pandehurit e tjerë, mes tyre, pronari inceneratorit Klodian Zoto do të gjykohet me provat e deri tanishme të paraqitura në gjykatën e posaçme nga SPAK. Nga ana tjetër, trupa gjykuese nuk i dha të drejtë kërkesave për dy të pandehur, Arben Dervishaj dhe Arens Myrtezani. I pari i kërkoi gjykatës shpalljen e moskompetencës për akuzën e shpërdorimit të detyrës me argumentin se nuk është nën punës publik, ndërsa i dyti pretendoi që provat dhe aktet ligjore të shpallen të pavlefshme. Sipas gjykatës, asnjëra nga kërkesat nuk është bazuar në ligj për shkak të tejkalimit të afateve. Për inceneratorin e Fierit, gjykata ka marrë 19 persona të pandehur e për 3 prej tyre që nuk kërkuan gjykim të shkurtuar, do të vijojë gjykimi i zakonshëm. Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka dekretuar sot ligjin e rritjes së pagave në administratën publike. Ky ligj u miratua të ejnte në kuvend dhe kreu i shtetit ka dhënë miratimin e tij duke bërë që ligji të hyjë në fuqi më njëherë. Bëhet fjalë për rritjen e pagave për mbi 130.000 punonjës të administratës. Rritja është e ndjeshme dhe do të hyjë në fuqi që nga muaji prill. Tashmë në bazë të formulës së miratuar, çdo institucion përcakton rritjen e pagave për punonjësit dhe referencë është paga e presidentit të Republikës. Reforma e pagave erdhi si një domosdoshmëri për të bërë rrogat në shtet më konkurruese, si një përpjekje për të frenuar sadopak emigrimin e fuqisë punëtore jashtë vendit. Ligji për strehimin social po rishikohet nga komisionet parlamentare, por taksa 3% që u merret ndërtuesve nuk do të hiqet. Qeveria paraqiti nga ana e saj disa amendime për të rregulluar të gjitha rastet e shlyerjes së këtij detyrimi. Qeveria nuk të rriqet nga ligji për të marrë vetëm sektorit të ndërtimit 3% të sipërfaqes mbi 2000 metra katror për efekt të strehimit social. Ndonë se shoqata e ndërtuesve ka kërkuar që kjo taks të mos paguhet vetëm nga ata, qeveria pritet të ndryshoj këtë nen të ligjit, ndryshimi i cili vjen në funksion të bashkive. E thë ndryshe, pas miratimit të këtyre ndryshimeve, si përfaqja e banimit që duhet të vihet në dispozicion të njësive vendore, mund të konvertohet edhe në vlerë monetare. Ne nuk po lejojmë në përmjet ndryshimit ligjor që paraqesim, që kjo 3% të merret në formën e pagesës. Përkundrazi, ne posaktësojmë ato si përfaqe mbi 2000 metra, të cilat kanë detyrimin e pagesës 3%, që mund të merren në formën e pagesës. Ka disa raste ku sipërfaqja është shumë e vogël dhe nuk mund të përkthehet në një njësi banimi. Në ato raste, atëherë do të lejohet marrja e kompensimit në formë parash. Ndërkohë që në të gjitha rastet ku do të ketë, pra nuk mund të përkthehet në njësi banimi, atëherë nuk do të lejohet më marrja e kompensimit në para. Por nga 61 bashki, vetëm në 9 prej tyre është arritur që të zbatohet 3% për strehimi social. E thë ndryshe, në 5 vite të zbatimit të këtij ligji, janë rreth 43.000 metra katror që shteti ka marrë për llogaritë të pastreve, ku 88% e kësaj sipërfaqe i takon Bashkisë Tiranë. E konvertuar në numër apartamentesh, me numrat mesatar të sipërfaqeve të apartamenteve, kjo është një shifër që do të shkonte në 500 deri në 540 apartamente. Ndërsa mund të raportoj që Bashkia Tiranë, përveç se ka siguruar sipërfaqe ndërtimore, ka arritur të grumbulloj rreth 1.9 miliard lek. Jemi propozuar dalje në një akti nën ligjor, i cili do të sistemoj ato keq interpretime që bashkit kanë bërë në të kaluarën. Ligji nuk keq interpretohet, ligji zbatohet. Dhe Këshilli Bashkiak i Tiranës, në rastin konkret, ka marrë për sipër të dalë mbi ligji. Dhe të ardhurat që kanë mbledhur, janë të ardhurat paligjshme. Ndërtuesit e kanë konsideruar ligjin e qeverisë si antikushtetues, pasi strehimi social është një fenomen për të cilin duhet të kontribuojnë të gjithë dhe jo vetëm kompanitë e ndërtimit. Komisioni i Ekonomisë është përfshirë nga debatet për bordin e karburanteve, të cilin qeveria refuzon ta shfuqizojë. Por opozitën kjo është një shkelje e hapur e konkurrencës. Kritikave për bordet i është bashkuar edhe deputeti socialist Erjon Braçe. Ndonë se çmimi i karburantit ka pësuar një rënje të ndjeshme, qeveria në mënyrë ende të përshpjegueshme nuk e zhdor nga kontrolli i çmimeve në këtë treg.
Duke raportuar në Komisionin e Ekonomisë, deputetë mazhorancës dhe opozitës u përfshin në diskutime dhe debate me kreun e autoritetit të konkurrencës. Ky i fundit thotë se nuk ka konstatuar anomali në tregun e karburanteve. Bordet e këtij karakteri, të cilat vendosin fiksime të çmimeve, vinë në kundërshtim me të drejtën e konkurrencës. Por që rast pas rasti, sikundër ka treguar historia e vendeve më të zhvilluar ekonomike, jo më larg se dje, qeveria e Britanisë së Madhe ka nisur një bisedë midis testarit supermarketeve për të vendosur një çmim tavan vullnetar. Vullnetarisht e ka edhe Greqia, e ka edhe sot e kësaj dite dhe ndërkohë që flasim. Për opozitën është e papranueshme se si përfaqësues të qeverisë dhe të biznesit privat ulen në një tryezë dhe përcaktojnë çmimet e tregut. Është e paprecedent që bizneset të ulen në një tryezë, në një tavolinë me shtetin dhe të vendosin çmimin. Është kundër interesit qytetarëve, është në interes në këtë rast të biznesit dhe të kompanive. Edhe për deputetin e Rion Braçi, tregu i hidrokarbureve funksionon në shkelje të ekonomisë së lirë të tregut, ndaj kërkon hetim. Ka vetëm një broker që bli ka naftën në bursë dhe që e sjell në territorin e Republikës së Shqipërisë. E depoziton në depozitat të kompanive, sepse nuk ka depozitat veta, brokeri, e lë atje pa çmim. Dhe kjo duhet shqetësoj Ministrinë e Financave, afërmend në gjykimin tim, jo thjesht juve, po Ministrinë e Financave, e lënë depozita pa çmim dhe çmimi del ditën që del malli nga depozita ime, pra që unë e nxjerr nga depozita ku brokeri e ka lënë, atë ditë del çmimi me çmimin e bursës. Ngritja e bordit të transparencës u ankimua nga opozita në gjykat kushtetuese, por në prill gjyqtarët vendosën që çmimet për karburantet të vijojnë të përcaktohen me vendim bordi. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka arrestuar dy policë të forcave Shqiponia, pasi u kapën në flagrancë duke i marrë një qytetari 100 euro. Në pranga kanë rënë në dy efektivët Andi Çelmeta dhe Hashim Xhixha. Burimet bën me dije se ndaj tyre kishte nisur një procedim, pasi kishte ankesa se kishin kryer veprime arbitrare ndaj qytetarëve. Ishte urdhri i prokurorit ai që lejoi që agjencia të inskenonte ngjarjen duke futur një të infiltruar në operacion. Ky i fundit ka ecur me shpejtësi me mjetin e tij dhe është ndalur nga dy efektivët. Ai u ka dhënë 100 euro me qëllim që të mos e penalizonin me lejen e drejtimit. Në momentin që ata i kanë marrë parat, kanë ndërhyrë kolegët të cilët kanë arrestuar Çelmetën dhe Xhixhën në flagrancë. Gjatë kontrollit efektive u janë gjetur dhe sekuestruar mbi 1400 euro, 8800 lek si dhe 4 celular. Tre pjestar të një familje mbetën të plagosur pas shpërthimit të një bombule gazi në Patos. Ata u dërguan me urgjencë në spital për shkak të plagëve, ndërsa shkak dyshohet se është bërë rrjedhja e gazit. Një bombul gazi ka shpërthyer mëngjesin e kësaj të hënë në një banesë në Patos duke lënë të plagosur rënd tre persona. Shpërthimi fort ju ka shkaktuar djegje në trup tre antarëve të familjes, të cilët u transferuan me urgjencë në spitalin e Fierit. Banorët e zonës thanë se shpërthimi ishte i fortë dhe shkaktoi panik. Krisi e madhe sa s'kishe ku t'linde me. I mora telefonun, dëgjova zërin e kunatës që i përbërtiste, i thash këtita, unë thash unë, greu pe tri, thash unë se te fatmiri e shqo. Kur erdhëm këtu, ne më shu, gjithë fshati, pas e i ambulanca, erdhëm tërë, erdhëm doktorat. Zhurë me madhe, ku mua në thaj njëri teatr, plasi bomba tha, e zonjë shpis e ka djekur gjoksin për para e morë urgjente e shtonë në spital. Shpërthimi i bombolës që familje e përdor të përgatim dyshohet se erdi si pasojë e rrjedhjes së gazit. Erion Velej falenderoj banorët e Astirit që kontribuan në fitoren e ti në zgjedhjet e 14 majt. Krye Bashkiaku i Tiranës premtoj se gjatë mandatit të ti të tret, kjo zonë do transformohet plotësisht. Zona e Astirit ishte ndalesa e radhës e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj për të falënderuar për votën e 14 majit. Sipas tij, Partia Socialiste fitoi fal punëve të kryera dhe premtimeve të mbajtura. Tani që ka mbaruar fushata, ne themi kë do falenderojmë. Ata janë për televizion e kë do mallkojmë. Janë dy filozofi të ndryshme. Ndaj dhe forca jon fiton, ndaj dhe forca jon punon, ndaj dhe forca jon dashuron, ndaj dhe forca jon bashkon, ndaj dhe forca jon e çon Tiranën përpara.
Gjatë mandatit të tij të tretë në krye të Bashkisë së Tiranës, Velia i premtoi se do të ketë më shumë investime për infrastrukturën arsimore dhe ato rrugore. Parimi është që kush i bën 99 punë mund të bëjë 100 punë. Ndaj edhe unë do doja që ti falenderoja qytetarët e mrekullueshëm që firmosën një kontratë në një përmas të paimagjinueshme më parë, me Plarentin krye dhe gjithë skuadrën tonë, për të na dhënë një besim sikur më para për ta çuar Tiranën vetëm përpara. Ju falenderoj të gjithë nga zemra. Ju jam shumë mirënjohës dhe me zi presin 4 vitet e ardhshme të bëjmë diçka që do transformoj komplet këtë njësi, komplet të realitet. Rion Velia i deklaroi se punët për qytetin do të vijojnë njësoj dhe do të preken të gjithë qytetarët, pavarësisht ndasive politike. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës, faleminderit dhe me u takofshim.